Se përmendit i Iraku është e vërtet, më thonë, Indjeri Dik Zherka, ka si në drejtori i KTV-s, në të kohë dhe producent i serialit, edhe për mua shembull shumë i mirë, që është një producent duhet me guxu, me marrë diçka të mirë, që beson, pavarësisht a është popullore, a nuk është popullore, po me insistu në diçka të mirë edhe me bo masnej të madhe me apajrin në televizionin. Bravo. Indjeri Dik Zherka është super meritor, pse Gjerman Tetrash ka dojnë televizion. Fikë, që shtu asë njerë s'ka pas kërkesa me bo diçka me thonë s'pe merë vesh kjo shtresë ose ajo ose këtu. Ka thonë qysh e keni ju, qashtu bëjeni, qysh me në një. Super. Me kemi pas dur dhe lira. Epizoda e pare Gjerman Tetrash është gjiru në një gusht 2005, se i vinë kemë të mështë. Shkëndrimit i vinë. A që të i mojë në angritanë? E ka pas një farë intervenimi, di shka ja këna shtim do alumina, zdi shka ja këna shtim kry, e po do këto ka ja dhejzë me satelit. Rosti Gjiri Ljolzit. Po, Rosti Gjiri Ljolzit ka qenë, se këtu nashku para 2 vjetë, po do këtë që i farë qipi, ja ka qitë Petrella, ma ka rahatu me data. O pa shazotët. A keni bu dhime bashkë ju, kështët pushime? Me shku bashkë, me vendosë, me shku në deti bashkë e këse... Në deti më do këtë jo, me shfaqe po. Me s'ki ju, a di qka bashkë. Ka pas shfaqe nga deti. Në shfaqe kemi ju tu shumë. A, me shfaqe. Kështu në shta tek a tek një në tjetërin po, po kështu si grup jo. A dhe Shqipni kemi qenë në duke. Tetovë kemi qenë? Tetovë në Shqipni e në Tiran po. Po, ne, sonë, një mini turnin në Kosovë që kemi bo, kanë qenë shfaqë, në aloj maj menë, si në Kaçanik, në Kamenicë, ka qenë një super publik, du më thonë, ka qenë për 1500-600 vecë, ato e në sala dhe të mdoja. Ku shë banë atmosferën të jo, kështu, kur më ledheni? Anë siguresa. Ku shë banë juve me... Qysh? Oshë siguresa, për mërshu atë me majtë atmosferën. Kemi pas një epizod me qëtë që kemi të të atmosferën. Po të ka të qenë, në kanë qenë siguresa. E i thëjshim u këshinin drejt që atmosferën në ishke keme drejt të sigurit. Në qëto utime kanë qenë koza fanë, se në përpos që e lujshim në atë kohë, si do mësë të parë më duket, e lujshim gjithë të martën se zgabëj, e këna pas në urë. Martëve, apo fesë fa në ditë. Gjithë të martën, mas nejtë shumicën e rasteve, edhe një ditë tjetër të javës u thëjshim në një pej... Tajta në të ishim. Bravo! Uhu! Ka ora tre. Nëse do një memorjet mirë, mentor Petrella. Një lutën shko një alumen të rinë. Edhe, shumë fanë një në konë, se shko ishim, lujshim, u këtha ishim vonë. Edhe një onë në Gjakovi në konë. E tu u këthu, nalë me një ponë benzines, dika që të të klina. E për delë në Serafuna, në seri me bledi diçka, në dyqan, në pomë benzines. Edhe, po thëtë tha, mi u marrë diçka me pi, po flutra si shkon të e ngua dhe diçka si gjysë në gjumë. Edhe pja bënë flutra, së tha, flutra, apo të pijet në isan? Flutra tha, po dora, ku pe denë? Si shkon të i dhënë dora. Ajo për gjumë, gjumë. Po, se dhe në seri, kësi është besimtarë në zëtë, ka thonë diçka i gjithë. Ate kërë i nuk ka qenë në Gjakov, po t'u këthi për i Prizrenit.